nëse bën për Allahun namazin, e fillon. Don këtë namaz e bën për Allahun. Mirë po, syfasia shfaqet gjatë veprës. Nëse e lufton qatë syfaqësi, po në mundohë është me luftu dhe me largu për i vetës, atër këta së ta dëmton kur gjo veprën, këtë rast namazin. Nuk ta dëmton namazin për në kondë razish për blejësht e Allahu, se te këto po lufton për hirtë Allahu, do më që atë veprën me bo për Allahun. Për lufton nefësin tonë, vetën tonë që atë veprën me bo për Allahun. Atër këto namazin edhe pranohet dhe kishë prelim të Allahu që po mundohë është. A nëse e lëshohësh, e pranon që atë vezvej se cytjet shëjtanit, edhe vazhdojnë si faqësin. Nëse kjo vazhdojnë dherën në fund namazit, atër këto kanë mësfajtimi djetarët, atë pranohet edhe fillimi namazit, apo jo. Dizën ka thonë nuk pranohet. Pra asyje se që shëtëm fillimi dhe fundi namazit janë, kanë lidhjet pandashme, nuk mund është minda, me thonë një pjesë për bëj për Allah, një pjesë për dikën tjetër. E disa djetarën ka thonë, ajo që u konë për Allah në pranohet, kjo pjesa që ke bo për krijesën, kjo nuk pranohet. A inshallah kjo është maj sakt. Po ashtu për shambull nëse syfaqësia është në shtes. Për shambull të e ruku në bën për Allah në, thunë i herë, dy herë, tri herë, subhanë rabbi l'adhim, mirë më kër e shetë që tjertë për të këshyrin e zgatë ruku. Tash që kjo shtesa që ke zgatë, kjo nuk është për Allah në. E që kjo nuk pranohet për Allah në. Don kjo nuk pranohet Allah, don s'kish problem për atë pjesë. Plus, don thoni sar që po thonë nuk pranohet Allah, përveç se nuk kish problem, ki edhe dënim. Don se ti po bën një vepër për dikën tjetër, jo për Allah. Nëse nuk mendosh para vdekjes, se Allah nuk ta fal atë gjuna, ki mund dënim. Tash tjetri rast është kur të vjen vezvesja, lëshohesh mirë po pak para namazit, kujtohesh apet. Pak para se të përfundon namazin, apet kujtohesh. E këthën veprën, pra për Allah, në atër, inshallah, thamë që ato që e në shtes, ato nuk pranon të Allah. Këto tjerat, pjesë tjerat namazit pranon. A nëse veprë është veprë që, do thot, është endame me njënë atjetër, në përshambull, sëri ke donë 10 euro sadako për hirtë Allah, i ki 20 euro, sëtë i ndonë 10 euro për hirtë Allah, mas një ove, ose nesër një e 10, se për të shetë dikush. Që ato s'pranohen, po këto dhe tjera pranohen, se këto nuk kurzohen me lidhje, ose nuk janë këto dy vepra, ose kjo vepra, ose gjitha është sadako, fillimi dhe fundi saj nuk është i ngjitur, dhe nuk është i lidhur me lidhje të pandashme, mirë po janë ndame. Ose për shembull leximi i Kuranit. Kurani siç e dimë është sure, sure ose pjesë, ajete, ajete. Nëse fillon një sure, e lexon për hir të Allahut, fillon me lexu Kuran, e lezën Bakaran për i talat mirë, po kur t'ja njës Ali Imranit, vjen dikush tjetër, aty për edhe t'nin edhe t'e zbukuran zanin. Dhe thonë, Surja në Bakara u pranuin, shalat të Allah, kja tjetëra së pranuat, shpërbli i vrët, në këtë forë. Mirë, po a ka mënësi që besimtarin thëllë me bën i vej për dikën djetë përveç Allah, Ibn Rejeve Allah më shraft këto shpjegon këto shumë mirë. Sot nëse vepra është dhe më thonë e mshëft ose e mbranshme një farë mënyre, nuk ka mundësi, për shambull agjerimin. Do thonë besimtari nuk ka mundësi me bo për dikën detë përveç Allah. Nëse dikush e bëna ishtë munafik. Për arsye se agjerimin di kur dush mund është me prish, kur nuk shohin njerëst. Mirë po zakonisht dhe thot, kjo rjoja, si faqësia në thelb, ju shfaqet veprave cilat janë dukshme, për shamull haqë. Shumë njerës, dhe thot, haqë nuk i pranohet, shumë. Ka njerës që haqë nuk i pranohet, Allah, pse? Fillim, kur të njësët për haqë, aji nuk njësët për hirtë Allah, po njësët që kur të kthehet në vendin e ti këtu, për shamull në Kosovë, njerës me livdu. Mi thonë është haqëje, mi thonë, do thot, respekte, vend nalte. Për në pas kujtës. Po ashtu për shembull lufta për hir të Allahut, kur shkojnë me luftu njerëz. Edhe mund do të njëri që shkon në hadith, ja jep shpirtin për hir të Allahut, mirë po, hen zjarr xhenem. Pse? Se ka luftu mi thonë njerëz trim. Jo, do thotë me për Allahun, kështu më radh. Don veprat që janë dukshme, të jashtme, kjo është këto janë më afër që njeriu do të thelb, mos mi bë për Allahun.